Akademiku Fatos Tarifa dhe mjeku kardiolog Arben Baboçi janë nderuar me titullin qytetar nderi i Gjirokastrës në një ceremoni të veçantë ku pjesë u bën edhe personalitete. Në fushën akademike dhe shëndetësore, kryetari i Bashkisë Gjirokastër Flamur Golemi shprehu vlerësime për kontributin e këtyre dy figurave, të cilët nuk janë krenari vetëm për Gjirokastrën, por për gjithë vendin ton. Qytetar nderi me motivacion intelektual dhe personaliteti spikatur në fushën e mjekësisë, me kontribute dhe çmuara në shërbim të jetës së njerëzve dhe përgatitje së mjekëve të rinj kardiologë. Kardiologu është kryer dhe në aktivitet shkencor akademik. I jepet Arben Kadri Baboçi. Në fjalën e tij plot emocione për nderin që i bën atij dhe familjes Baboçi, doktor Arbeni, një elitë mjekësisë shqiptare, tha se tashmë lidhja e tij me qytetin është e përjetshme dhe se ky titull i lartë për të është nder dhe përgjegjësi. Një nder i madh nga një qytet ku kemi rrënjët, që duam shumë, që përpiqemi sa mundemi kudo ku jemi për ta promovuar edhe për ideuar gjëra që mund të bëjnë më mirë qytetit. Merdi shumë mirë që ishte organizuar me rastin edhe të 100 vjetorit të gjimnazit Asim Zeneli, sepse edhe nga ky gjimnaz që nga rinia kam shumë mbresa, jo se kam studiuar aty, po sepse i matë më qonte gjithmonë kur vinim Gjirokastër në gjimnaz, duke qenë që ka qenë mësues edhe drejtor i atij gjimnazi vite të shkuara. Ndërkohë, kryetaria e Këshillit Bashkiak Merita Isaraj tha se figura dhe personalitete të tilla, si e doktor Baboçi dhe zoti Tarifa, krahas më të spikaturave që kanë nxjerr Gjirokastra, si Ismail Kadare, Musine Kokalari e Qerem Çabeje të tjerë, nuk krenojnë vetëm Gjirokastrën, por gjithë kombin shqiptar. Certifikat të tani dhe zotit Fatos Stevo Karisa, me motivacion, intelektual një personalitet e spikatë i Gjirokastrit, një ndër figura të të njërë e të respektuar, i cili për dekada me radhë ka dhënë kontribute të shuara të vërfimtarinë akademike, diplomatike dhe publike, të shërbimit të interesit kombëtar, të temirës publike dhe progresit shoqëror e kulturor të vendit. Fatos Tarifa në karierën e tij diplomatike ka shënuar majat e tij duke shërbyer si ambasadori i Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm. Ai si diplomat e intelektual ka dhënë zgjidhje dhe ide për shumë çështje diplomatike e historike, në të cilat kalon vendi ynë. Titulli i lartë për të është një nder dhe vlerësim për të gjithë familjet Gjirokastrite. Gëzimi padyshim është i madh, siç është edhe përgjegjësia që ndjem që nderi që na bën qyteti ynë na obligon të punojmë më shumë për të mendojmë për të. Të përpiqemi bashkërisht me Gjirokastritët, kudo që jemi diaspore e gjerë në Tiranë, për progresin më të mëshëm të qytetit që nuk ka të dytë në botë, nuk ka të ngjashëm në botë. Kështu i Bashkiak në vlerësim të kontributeve të personaliteteve dhe familjeve të mëdha Gjirokastrite do të ketë në agjendën e vet edhe vlerësime e titujt të tjerë që jashtojnë vlerat dhe famën qytetit pasuri botërore në UNESCO.